Horoskopi ditor data 16 korrik 2024 ju jemi parashikimin astrologjik të yjeve për 12 shenja zodiakale. Bëni subscribe në Publialb. Shenja e parë zodiakale Dashi. Personaliteti juaj dinamik i vë të gjithë lëvizje, kur planet ecë përpara ju keni një ndjenjë lehtësimi. Dikush është rezistent ndaj ndryshimeve do të përpiqet të bllokojë përpjekjet tuaja. Nëse doni të përmbushni qëllimin tuaj, duhet lëvizni shpejt. Ju ka humbur shumë kohë vlefshme. Qesh mirë kush është i fundit. Demi, nëse po hyni në mënyra të ndryshme se si ta ratiseni jetën tuaj të përditshme, merrni disa ditë pushim më mirë nga puna dhe flijeni mendjen tuaj. Binjakët, largimi nga çdo situatë shtrënguese do të jetë shqetërues. Ju do të doni të eksploroni një ide të pazakonta dhe të zhvilloni projekte novatore, por jeni të rrethuar nga tradicional. Gafordhja, merrni kontrollin tuaj në dorë dhe do të jeni në një punë me perspektivë shumë të madhe dhe do të ndiqni një rrugë shpërblyese për karrierën tuaj. Mund të dërgoni CV dhe aplikime të reja. Luani, dëshira juaj për liri do të motivojë të ndërmerrni një udhëtim emocionues. Jeni të lodhur nga rrethanat familjare. Kapini këtë mundësi për të shijuar disa mënyra relaksi si leximi, shkrimi apo dhe muzika. Virgjëresha, një marrëdhënie e ngushtë po pëson ndryshime. Ju mundet që së bashku me partnerin tuaj të ndryshoni rolet. Njëri për jush mund të jetë më lart dhe tjetri më poshtë. Peshorja, do të shpenzoni pak më shumë kohë vetëm, gjë e cila ka për të bërë që të ndryshoni dhe prioritetet tuaja. Në vend që të investoni gjithë energjinë tuaj për të fituar para, do të jeni të impresionuar nga të tjerët. Akrepi, do t'jeni të suksesshëm në aspektin profesional të punës, por disa njerëz do t'jenë xheloz për arritjet tuaja dhe arsyet që ata i din shumë mirë. Shigjetari, një imazh negativ për veten po ndikon në suksesin tuaj, mjaft të përpoqni që të arrini imazhin ideal të revistave, kërkoni të jeni natural. Britsjapi, do të merrni një financim ose marrëveshje që keni në zemër, qoftë ajo në organizatë kulturore, fetare apo dhe agjensi qeveritare, do të jeni duke ecur përpara. Ujori, të bësh biznes nëpërmjet internetit ka për të rritur ndjeshëm marshin tuaj të fitimit, nëse nuk jeni duke e bërë, shikoni për sa më shumë mundësi të tjera. Së shpejti do të gjeni modele të reja të të investuarit. E 12-a zodiakale Peshqit. Dashuria juaj për jetën e fuqishme do të jetë shumë e madhe dhe njerëz që janë të friksuar nga gjinat intensive për aktivitetet që u doni. Bolli dëgjuat njerëzit dhe ecni përpara.